Në ndisht në kanalin të anë në YouTube duke bërë subscribe. Bill Gates e plajmin në ri, super lajme të mira për vitin 2021, ja të farë në apret. Semeluesi i kompanisë Microsoft, Bill Gates, ka thënë se pas një viti pak së të keqë tashmë si pas ti, prite që lajme të mira të në avin gjatë vitit të ardhëshëmë. Ne tashmë dim që shumë njerëz kanë humbur jetën gjatë pandemisë së koronavirusit dhe mijëra të tjerë janë infektuar me COVID-19 në Amerikë, kurse dëmet ekonomike kapin vlera e 10 trilion dollarëve, por mbi 1 miliard fëmijë, kohën më të rëndësishme për shkollë, e kanë humbur, ka shkruar Gates në blogun e tij në Gates Notes. Megjithatë ai thotë se gjërat do të përmirësohen gjatë vitit 2021 dhe priten lajme të mira për mbar botën, Gjatë vitit të ardhëshëm do të na vinë lajme të mira. E kam kaluar 2020 ën me kolegët nga fondacioni, duke u um munduar ta kuptojmë se si duhet të testojmë, trajtojmë dhe parandalojmë COVID-19. Kur mendoj shpejtësinë dhe përparimin e shkencëtarëve, jam i befasuar. Raca njerëzore kurrë nuk ka bërë përparim më të madh kur është fjala për shërimin e çfarë do lloj sëmundje brenda një viti. Një gjë e tillë kurrë më parë nuk është bërë si në këtë periudhë që po kalojmë. Thot Gates. Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videotona të reja.